Hidroregioni Jugor njofton se nga dje kanë filluar me reduktime të ujit të pijes. Këtë njoftime bën të ditur nga Hidroregioni Jugor dhe pa dyshim është një njoftim i rëndësishëm. Pra reduktimet të ujit të pijes në Prizren nga data 29 korrik 2024 janë kështu. Duke filluar nga ora 22 deri në orën 7 të mëngjesit nuk do të ketë ujë në këto pjesë të qytetit. Lagja Bajram Suri, komplet duke përfshirë fshatrat, Vlashnje, Kobaj, Atmaq, Grashdanek, Nashet, Tupet, Landovic. Ndërsa, pjesa lartë e qytetit nga data 29 korrik 2024 do të kenë ujë të pijes nga ora 22 deri në orën 7 të mëngjesit si pas këti orari. Kurilla dhe rreth Bashderhanja, Nën Tereza, Lagja Ralinit, Lagja Ortakoll, Lagja Lakuricit, Rruga Edi Durham, Rruga Jusuf Gërvala, Rruga Ulqinit, Rruga Faredin Hoti, Lagja Arbana në tërsi, Rruga Ismail Kryezi, deri në Landovic, rruga Gjem Gostivari, Gjelajtin Hana dhe fshati Petrov.